Hello, hello. Erdi ku amuajt, mua më duhet të marrë gjërat e reja tek VetHospital. Sa radhe nuk, ja kam kërkuar admision, sa radhe kam ardhur për të treguar çfarë do marrë. Si fillim, e keni parë dhe këtë ju kam folur shpesh herë, është ushimi I herë me si. Këtu kam hadhe si që është kurioz, hajde këtu mërë. Dhe marrim për herë me si në gjithmonë. Dhe... I hadhe si që është në filarë. Nuk marrim këtë këtu, që po të rëgën e gjithë, që të është për qenë të ndëjnë. Kardu neve. Ha? Niko Komani. Ore të ka ardhur ushqimi ty. Hello, hello. Erdi ku amuajt, mua më duhet të marrë gjërat e reja tek VetHospital. Sa radhe nuk, ja kam kërkuar admision, sa radhe kam ardhur për të treguar çfarë do marrë. Si fillim, e keni parë dhe këtë ju kam folur shpesh herë, është ushqimi herë me si. Këtu kam hadhe si që është kurioz, hajde këtu mërë. Dhe marim për herë me si në gjithmonë. Dhe... I hadhe si që është në filarë. Nuk marim këtë këtu, që po të rëgën e gjithë, që të është për qenë të ndëjnë. Kardu neve. Ha? Niko Komani. Ore të ka ardhur ushqimi ty.